Shikues të Report Televizion, mirëmëngjes, do të jemi bashkë me Handicap Gjondit në sotme në këtë diel për të njohur me shtypin e shkruar për ditën e sotme. Do të shohim bashkë fillimisht titujt kryesor të gazetave më të rëndësishme në vend dhe më pas do të kemi telefonata për të diskutuar e për të folur së bashku për temën e ditës, atë të cilën do të mund ta prezantojmë vetëm pas pak. Nisim si gjithmonë me gazetën shqiptaria.com për të njohur me titujt më të rëndësishëm të saj. Gazeta shqiptaria.com hapet me shkrimin ekskluziv. Apeli kthen në burg zhduket Gert Gjinarari është shkrimi kryesor i gazetës shqiptaria.com për ditën e sotme. Ula i lirë për sjellje të mirë, por gjykata e apelit Korç ka urdhëruar kthimin në qeli të dënuarit për vrasjen e Naim Zyberit në Itali. Policia në kërkim të tij prej një muaji është ky shkrimi kryesor i kësaj gazete. Lexoni në brendësi të saj për të vjuar më tej me të tjerë tituj të rëndësishëm. Ndalimi i veprave si u zhduk Fishta dhe Malshova nga botimet e diktaturës e lexoni në suplementin në Rilindësi. 3 shëndorët e Kaninës, Shën Lefteri, Shën Danakti dhe Shën Angelina. Tregim shkure me lepuj si dhe kadare i shpërfillur në faqen 13 dhe 22 do të mund të lexoni. Turistët 3 kilometra rrugë mes Tmerit dhe Gjakut, pronari lokalit mbi furgon. Është ky në fakt shkrimi i një ngjarje të shumë përfolur në ditët e fundit e kryesisht ditën e djeshme, si pasojë e videos që publikuam ekskluzivisht në Report TV lidhur me ngjarjen e ndodhur në Porto Palermo. Kryeministri Rama nuk ka largime administrata e njëjtë në çdo bashki, lexoni në faqen 2. Betejë për bashkitë, konstituimi i Këshillit Bashkiak në Shkodër, Partia Demokratike të hënën në protest, e lexoni këtë shkrim në faqen 3 të gazetës shqiptaria.com. Në faqen 5, shmangu aksizat Meduza Kafe gjobitet nga doganat me 150.000 euro. Vion aksioni i financave kontrollet do të përfshin edhe vitet e mëparshme deri në 2012. Është ky shkrimi i radhës i gazetës shqiptaria.com. Shërbes Kelës që la pas 2 viktima pra nga 2 drejtuesve teknik, policia shpall në kërkim pronarin e kompanisë Syla në nënhetim edhe punonjësit e inspektoriatit të punës. E lexoni në faqen 7 të gazetës shqiptaria.com. Kemi përfunduar këtu me gazetën e parë për ditën e sotme shqiptaria.com, teksa jemi njohur me titujt kryesor të saj për të vjuar më tej me gazetën Panorama. Shohim bashkë titujt kryesor të gazetës Panorama. Drafti i qeverisë ish ushtarakët, shtesa për të gjithë kategoritë. Drafti për ish ushtarakët si do të llogarisë Institutit Sigurimeve Shoqërore. Shtesën për të gjitha kategoritë si përfitohet nga vendimi, e lexoni në faqen 10. Dhuna ndaj turistëve, policia bllokon lokalin dhe nis verifikimin e dokumenteve, është shkrimi i faqes 7. Përplasja e Bashkia e Shkodrës me nënkryetar, Partia Demokratike, provokim në faqen 2. Shohim në suplementin e Panoramës, çrregullimet e frymarrjes në gjumë si ndikojnë tek sëmundjet kardiovaskulare, këto dhe të tjera këshilla mjekësore do të mund të lexoni në brendësi të faqes 13 dhe 16 për të vjuar më tej. Mjeku personal i Enver Hoxhës tregon për armiqsinë e ish kryeministrit me Ramiz Alin dhe misterin e një libri. Isuf Kalo rrofen miqsinë e Mehmet Shehut me mjekun francez, mesazhet që i dërgonte perëndimit, lexoni në faqen 20 dhe 21. Vat në vesh memoriali çfarë skandali nga Edmond Tupja dhe opinion në Josefina është aty nga Frano Kulli në faqen 11 të gazetës Panorama për ditën e sotme. Elia Zaharia tregon për filmin e fundit si ishte Gjergj Gjuvani në shesh xhirim, flasin dhe aktorë të tjerë tek liçeni im. Malaj nuk e besoj dot me këtë shkrim, mbyllet gazeta Panorama për këtë të diel. Ndërkohë do të shohim tani gazetën e radhës, gazetën Tema. Njihemi me titujt kryesor të saj. Nene i kodit zgjedhor që nxjerrë jashtë loje Metën, Basha kërcënon për zgjedhjet në Shkodër vendos Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe jo presidenti, shkrimi i faqes 4 dhe 5.
Dojën mandatet, ish deputetët e Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim vjojnë të marrin pagat majme. Qytetarët paguajnë tani 170 deputet, 30 më shumë në faqen 3, do të mund të lexoni. Faqja e njohur italiane e rilindasit e Sazanit nga një bazë ushtarake e paritshme, sot në një ishull turistik, një parajse vogël e lexoni në faqen 7. Biznesi milionave të bukurisë, sa shpenzojnë shqiptarët për hundën dhe botoks, kërkesat gjithnjë në rritje si janë çmimet, i lexoni në faqen 10 dhe 11 për të vijuar më tej. Me shkrimet e radhës në faqen 8 nga Merobaze, psikopatët që përdhunojnë turizmin shqiptar. Është ky shkrimi i faqes 8 për të vijuar në faqen 8 dhe 9 nga Andrea Dangdi, rrugëtimi vazhdon si e njohun Fatos Baxhakun. Është një tjetër shkrim. Nga Spartak Ngjela, me goditjen penale të Ilir Metës, Shqipëria garanton hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian në tetor. Shkrimi i radhës i faqes 9 për të përmbyllur gazetën Tema me dy shkrimet e fundit të saj. Kokdhima ka sulmuar turistët spanjoll, i bllokohet biznesi në faqen 6 dhe 7 dhe histori të trishta shqiptare. Të dehurit të vrasin për hiç gjë e lexoni në brendësi të faqes 6 dhe 7 të gazetës Tema për ditën e sotme. Kemi përfunduar edhe me gazetën Tema për të ndalur tani tek gazeta Dita. Shohim bashkë me çfarë titulli dhe shkrimi hapet gazeta Dita, replike pa dëshiruar por e detyruar nga Pascal Milo. Me një reagim të vonuar, të sforcuar, të nervozuar, disproporcional, të pa argumentuar dhe pa etik komunikimi, për të cilit provova habi të thellë dhe zhgënjim. Çfarë ndodhi dhe kujt i dhëmbi kaq shumë letra ime i 6 Gushtit e botuar në Dita. Është ky shkrimi kryesor i gazetës Dita. Lanç është kauza ime, jo vetëm si historiani përkushtuar në studimin e saj, por edhe si trashëgimtar i familjeve partizane me emra të përveçëm Milo. Ndaj dhe reagimi i djeshëm i Komitetit të Veteranëve më duke i pa motivuar dhe justifikuar. Sikur të kishit përpara me të frashërin dhe ju Pascal Milon. Nuk jam unë që e rehabilitova kreun e ballit kombëtar. Janë të tjerë që e bën dhe ju e dini mirë. E lexoni vijimin e shkrimit të zotit Milo në faqen 7 të gazetës Dita. Ajo Shqipëria e madhe e heshtur dhe e përçmuar që këmben varfërin me vdekjen, për dy punëtorët që humbën jetën në Tiranë, për dhjetëra të tjerë të groposur minierave, për mijëra të vdekur në luftë për mbijetesë. Përballë kanë pushtetin e kapardisur të politikës dhe paras, një pakicë hajdutësh që na bën kashillik për ditë, të cilëve ikjet e heshtura të mjekëve po aprekin interesat, postet, privilegjet, e lexoni në brendësi të gazetës Dita në faqen 8 dhe 9 do të mund të gjeni këtë shkrim. Nga Gjergjer e Bara, do ta kthejmë qeverinë Rama këtë monopol në duart e shtetit, është shkrimi i radhës në faqen 5. Në faqen 10 dhe 16 do të mund të lexoni The 60s, vitet 1960, shërima po skandal dhe zbulime arkivore do shkrimi i Vargjive të Lira, shkrimi i radhës. Nga Bedri Islami, lokomotivja së keqes dhe shpura shërbëtorëve të verbër ndaj shefit, e lexoni në brendësi të gazetës Dita. Do të mund ta gjeni edhe gazetën Dita në çdo pikëshitje për sot në këtë të diel për të vijuar tani me gazetën e radhës. Është një tjetër gazetë në këtë moment, gazeta Kohajon. Shohim bashkë titullit kryesor të gazetës Kohajon, ja tek jemi turizëm apo dajak shqiptar. Skandali me turistët spanjoll në Imar, ngjarja që tregon turpin e kulturës së shërbimit në jo pak bare dhe restorante nëpër Shqipëri. Skena se si ajo e videos që është publikuar dje, ku pronari i restorantit terrorizon turistët si në filmat horror, nuk ka reklam në mediat huaj dhe as lobim qeveritar, mediatik dhe artistik që i shbën. Çdo turist i huaj që do të shohë ato pamje ku i jashtë të quajtur pronar biznesi, sillet me klientët në mënyrë të çmendur, do të mendohet mirë përpara se të shkel në Shqipëri. Askush nuk do donte të vinte në një vend ku i rrezikohet jeta, jo vetëm sepse nuk i pëlqeu shërbimi apo ushqimi. Ndaj ndëshkimi duhet shëmbullor ndaj rastit në fjalë, e lexoni në faqen 2. Për të vijuar më tej, presidenti Meta ndërim familjeve mirditore që u masakruan nga regjimi komunist, e lexoni në faqen 24. Partia Demokratike paralajmëron kryeministrin Rama larg duart nga Shkodra. Është ky shkrimi i faqes 6 dhe 7.
Kreu i PD-s Basha publikon emrat 27 politikanët e Partisë Socialiste me rekorde kriminale. Në kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim Petrit Vasili shteti pa mëshirshëm asnjë fjalë për dy punëtorët që vdiqën, e lexoni në faqen 6 të kësaj gazete. Opinion të bëjmë i bashkë për Shkodrën, në shkrimi i radhës nga Bashkëspahia. Tiranë vdekja e punëtorëve në pranga drejtuesit teknik të dy firmave të skelave në faqen 7. Mesazhi i presidenti uron ish-presidentin Mejdani për 75 vjetorin e lindjes. Investimet qendra shëndetësore në Voskoboj, Manastirliu, standardi ri shërbimi. Me këtë shkrim mbyllet gazeta Koha Jon për ditën e sotme. Kemi përfunduar me shkrimin e me titullit kryesor të gazetës Koha Jon për ditën e sotme, për të ndalur tani te gazeta e radhës. Shohim bashkë gazetën Sot. Njemi me titullin kryesor të saj, në shtator ndizet betejë për metën. Ngjela dhe Koçi, shkarkimi dhe hetimi i tij do të hapin negociatat me Bashkimin Evropian. Është armiku kryesor i reformës në drejtësi, lexoni në faqen 2 dhe 3. Idejt Beqiri Meta ka diskredituar institucionin e presidencës, ta haroj se i shpëton SPAK, do ta fundos pasuria e pa justifikuar. Eci mëtej, deputetët e Partisë Socialiste ngulin tek shkarkimi i Ilir Metës, Kreshnik Spahiu rrëzon pretendimet, paralajmëron tërheqjen e Edi Ramës, është shkrimi i radhës. Vdekja e Mehmet Sheutjes si u përhapën zërat se ishte agent i Shteteve të Bashkuara dhe kishte si mision të eliminonte Enver Hoxhën. Zbardhen të tjera detaje i lexoni në brendësi të faqes 12 dhe 13. Presidenti i Maqedonisë si do të ndalohen aferat në radhët e SPAK, dy njësi speciale për të mbajtur në monitorim gjyqtarët dhe prokurorët, e lexoni në faqen 6 të kësaj gazete. Zbardhen statistikat 70 dosje korrupsioni do të transferohen nga krimet e rënda të SPAK, Llalla dhe Tahiri, më të rrezikuarit është ky shkrimi i radhës. Eci mëtej me të tjerë tituj të kësaj gazete, dekriminalizimi kauza e re e protestave të opozitës në shtator. Basha akuzon 27 emra për lidhje me krimin në faqen 4. Dizen debatet për dekriminalizimin. Partia Demokratike paralajmëron betejë të fortë për Shkodrën. Pierin Dreu përplaset me Ivi Kason, e lexoni në faqen 8. Në faqen 9, zbuloi dokumenti i jap se SGA po tenton të sekuestroj pronat e shqiptarëve. Synon të mbledh 18 milion euro nga kredite e Veneto Bank, është ky shkrimi i radhës. Zevgjoni njerëzit në parlament nuk kanë lidhje me sportin. Ligji nuk është diskutuar me specialistët dhe do të rezultojë një dështim, e lexoni në faqen 20 të gazetës Sot. Komenda analizë në faqen 16 dhe 18, djemë të realisht mirë që kjo shoqëri nuk i do. Gariza Hoxha, çlidhje ka patriotizmi me pushimet në Bregdet. Nga Bardhyl Bejko, Basha, kryeministri në pritje që po merr pushtetin me kontrata vjesore, është shkrimi i radhës. Ndërkohë në shkrimin e fundit Fatos Klosi jep se opozita do të dështojë nëse u rikthehet protestave në shtator. Njerëzit janë lodhur nga kërcënimet me revolta. Me këtë shkrim përmbyllet gazeta Sot, teksa u njohëm me titujt kryesor të saj. Do ndalemi tani tek gazeta e radhës, gazeta Ex Libris, shohim bashkë titujt kryesor të kësaj gazete. Virion Graçin nuk kam pasur sprova letrare në fëmirin time as vargëzime artistike gjatë periudhës adoleshencës. Për gjithë ata të cilët do të mund të jenë të interesuar për të njohur me shkrime në fakt sa i takon atyre artistike, do të mund t'i gjejnë në këtë gazetë. Forumi mbi përkthimi, përpjekje për të bërë njësh me autorin nga Albana në Gjipi Lekaj në faqen 11. Mario Vargas Llosa, shkrimtari, po ashtu si edhe pushteti, nuk është i detyruar të veprojë gjithmonë drejt, e lexoni në brendësi të kësaj gazete. Gjinkallat e Vampos të Besnik Mustafait, filmi Parrullat, bashkëpunimi parrueshëm me Gjergj Gjuvanin nga Ylli Daliçka në faqen 13. Dokufest 2019, shpall fituesit Best Balkan dokumentar për Timebox nga Nora Agapi. Një bised për kinema në vilet e diktatorit me fituesit e Palmës së Artë. Edhe një tjetër film i banjori kinemas shqiptare nga Stefan Çapaliku, e lexoni në faqen 11 për të vijuar më tej seminari i 38 ndërkombëtar i gjuhës, letërsisë dhe kulturës shqiptare Prishtinë 19 dhe 30 gusht. Kur
nuk ka ikje nga Alma Braja, është shkrimi i radhës i kësaj gazete për ditën e sotme, teksa u njohëm kështu me disa prej titujve artistik të gazetës Ex Libris. Është një gazete përjavshme kjo, pothuajse çdo javë do të mund të njiheni me tituj të rëndësishëm të saj. Për të vijuar tani më me gazetën e fundit në radhë, është gazeta sportive Panorama Sport, për të njohur me zhvillimet kryesore nga futbolli në vende ndërkombëtar. E hapim me Partizani Kuksi. Lerda, Superkupën e fitojmë ne. Trajneri do trofeun e parë si kuq, jemi stërvitur edhe për penalti. Duro në kundër sulm. Ja dalim edhe me ndryshime. Presim Abazajn, është shkrimi i faqes 2 dhe 3 i gazetës sportive Panorama Sport. Tirana shtrydhet me Bylisin, Mema nuk mund të vuajmë kaj shumë, është shkrimi i radhës, të mund të lexoni në faqen 6 dhe 7, misore në Selman Stërmasi vendoset nga një gol i Dajës në frymën e fundit. Trajnerin nuk e bind loje dhe konfirmon se ka dilema për skemën. Pikante, Ahmata i vëzhgon nga idhull nga Stoli, është shkrimi i faqes 6 dhe 7. Mercato Mensaikën nga Demat Kuksit i vjen në qendërmbrojtësi, është një tjetër shkrimi, lexoni në faqen 4 të saj. Në faqen 8, Vlonjatët zhduken 2 blerje, ankthi tek flamurtari, është shkrimi i radhës. Në Durrës, Laçi do pjetë utës, Shkëmbi nuk e bën dramë, shkrimi i radhës i faqes 9 për të vijuar. Flet Emerson dos Santos, kam luajtur te Palmeiras, do të shënoj shumë në Shqipëri. Sulmuesi i Vllaznis, më ka stërvitur Skolari, është shkrimi i faqes 5 të gazetës Panorama. Shohim tani disa prej titujve nga futbolli ndërkombëtar. Plastek Bayern, Kimish përplaset me Kovac, është shkrimi i radhës i faqes 18 për të vijuar në faqen 16 dhe 17. Angli, Sher, Paqe dhe VAR. Tottenham frenon Manchester Cityn. Spanjë, Reali shkëlqen në start, Suarez një muaj larg fushave, shkrimi i faqes 14 dhe 15. Inter Napoli nuk lëshoni kardin, Moggi divorcoi Evandë në faqen 20 dhe 21. Juventus, Dybala fenomenal, gol dhe polemik në Trieste. Misoria Baruti lagur Milanin në hall përpara kampionatit, është shkrimi i faqes 19 të gazetës Panorama Sport për ditën e sotme, teksa jemi njohur kështu me titujt kryesor të gazetës më të madhe sportive në vend. Kemi përfunduar me gazetat, ndërkohë në këtë moment, sekundër e anonçova edhe në nisje të këtij transmetimi të drejt për drejt, do të presim telefonatën e parë për ditën e sotme për këtë të diel, për të njohur me temën kryesore, duke referuar kështu edhe ngjarjes që ka ndodhur ditë më parë në Porto Palermo. Do doja ja të kemi me këtë sondazh për ditën e sotme, incidentin në Porto Palermo, a e dëmton biznesin e vendit ton, turizmin në fakt të vendit ton? Kjo është pyetja për ditën e sotme. Sigurisht 82% janë përgjigjur me po dhe 18% me jo. Sigurisht e kemi publikuar herët këtë sondazh për të marrë edhe opinionet dhe mendimet tuaja në lidhje me atë çka kemi parë, e keni ndjekur të gjithë, sigurisht edhe videon e transmetuar në Report Televizion lidhur me ngjarjen që ka ndodhur në restorantin Panorama në Porto Palermo. Pres telefonatën e parë për këtë mëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mëngjesi, përshëndetje. Mirë se vini në studio. Alo, përshëndetje. Mirë se vini në studio, ju dëgjojmë shumë mirë. Ju flas nga Borreli. Mirë se vini. Ku kam pa atë videot në televizor, me thonë drejt jem trishtu komplet. Për ne shqiptarët është një humje e madhe kjo. A një skandal shumë i rëndë. Ato turistat e hu do në respektu, jemi në atë mënyrë që ndodhi. Edhe ju si televizor keni dhënë shumë herë dje atë emisionin, nuk do të jemi jashtë gjatë atë emisionin, se jam trishtues për fëmijët e për gjithë njerëzit. Ne kuptojmë shumë mirë, po sigurisht duhet të jemi edhe pranë qytetarëve për të sensibilizuar ata edhe për të ndjekur për atë që ka ndodhur. Edhe shumë nuk duhet të zgjerosh shumë gjëra se ka një figurë shumë e keqe, figurë shumë e rëndë për vendin tonë. E kuptojmë shumë mirë këtë gjë.
Besoj duhet jemi ndërgjegjësuar, duhet ndërgjegjësohemi në lidhje me videon që pam në fakt, sepse ka patur një numër të lartë ankesash zotëri nga ana edhe e qytetarëve lidhur me shërbimin në zonat turistike, në vendet turistike. Nuk është ky një problem i hasur në këtë sezon turistik, thjesht është evidentuar në këtë sezon turistik. Pres telefonatën e radhës. Alo, mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se vini në studio. Mjaftën e damshme, e rëndë, të poshtër e pas, një vizite, dhe të mërshme. Janë të mërshme. Të mërshme. Dhe të morën masa gjithë institucionit kulturore dhe ato drejtësisë në imi jetë shkoje para të shumë bëgja në mësë dalje. Dhe në fiskohet gjithë ai lokali gjithë dhe të shtë. Në vështë, nuk e në shqiptarë qëta. Nuk e në shqiptarë në zonë në gjerova, nuk e në shqiptarë, në shqiptarë kësë. Dhe në lidhje pak një sepse e vështirësimu ka këtë mision, jemi indinjohër, një militarë, jemi shumë indinjohër për atë fjallët e bukrat ati presidentit në fronjat shqiptarë. Së është presidenti militarëve, së është presidentit një familje martire të shqemërditës, është një neokomunist i fliqër, bashkë me Sali Berish, neokomunistin e rritë demokracisë, që në kanë vonuar mazdi që gjithë sistemi komunist. Në kanë vonuar në gjithë të pikpamjet. Në nuk do mas të loj fjallë të bukur e të mirë për ati personi. A e mirë bënd të gjitje, sa më shpet, të drejzot drejtësisë, se është një neokomunist i rëzikshëm. Për ata e në shkojmë në të loj njëre. Juroj për emisionin, që marësi në emisionin të loj. Faleminderit shumë zotëri për opinionin tuaj për sjellje në studio. Alo, mirëmëngjes, presim telefonatën e radhës. Alo, mirëmëngjes. Mirë se vini në studio. Jo, nuk mund ta përfaqësoj Shqipërinë njëri vetëm e fjalë, ka bëjmë vakin gjë botën e fjalë, nuk ka si gjë nuk e ka gjetë Shqipëni ka kjo. Absolutisht asnjë gjë. Tjerët po morin armët, po futen në shkolla, po vrasin e ka një familje. Ai që një që për mua me i fjalë njeri i marë, që shmund të bojë do të gjdo njeri atë, po ja se mund përfaqësoj Shqipërinë e ky që kemi shkruar atje në fjalë që ja mund ta përfaqësoj, për jam avlas po fjalë fare me përfaqësoj Shqipërinë. Jo, zotri, mund ta lexoni pyetjen. Incidenti në Porto Palermo, a e dëmton turizmi në vendin ton? Pasi përtej mediave shqiptare në lidhje me këtë ngjarje ka patur reagime edhe në mediat të tjera ndërkombëtare. Kështu që kjo është pyetja, nuk është pyetja a nëse zotria përfaqëson shqiptarët, mua, juve apo të tjerë. Sigurisht që jo, nuk na përfaqëson dhe për këtë jemi shumë të vetëdijshëm. Atëherë dhe ja. Ky nuk e dëmton fare me qatë turizmi shqiptar. Absolutisht jo. Kam bo vaki më keq. Në Greqi sidomos ças ka bo vaki. Për turizmin e se ka dëmtu fare, po ikin njerëzit, po bëjnë qetë. E dyta, këtë dytën e kisha për shtetin. Shteti duhet ketë kujdes me çmimet atje, se atje është turp i Zotit për 3 muaj duhet me fitu për 2 vjet. Çmimet janë skandaloze fare. Ajo e prish imazhin e Shqipërisë. Se nuk bo vaki një pjatë makarone 11.000 lek. Kur kilja e makarunës është 600 lek, ose 1.200 lek. Ja kjo e prish imazhin e turizmit. Nuk e prish imazhin e turizmit se u tek njonit në fjalë është i smur me dorën e i kërcej makinës natë. Ato bëjnë makinë çdo vend. Nuk e prish imazhin fare. Imazhin e prish çmimet e larta. E qartë. Ja kjo është zonë. Faleminderit zotri për telefonatën tuaj. Si doni u zonjë se njush nuk ka problem. Alo, mirëmëngjes, mirë se vini në studio. Ju dëgjojmë shumë mirë, vetëm se ju do të na duhet na dëgjoni nga telefoni, jo nga televizori, sepse zëri vjen pak sekonda me vonesë dhe do të kemi një komunikim të vështirë pastaj. Është shkëputur telefonata. Presim telefonatën e radhës. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi.
Alo. Jemi drejt për së drejti zotri, do të lutesha të na dëgjonit nga telefonin për të komunikuar më mirë, sepse disa sekonda më parë e kemi bërë dhe shumë bukur zgjimin ditën e sotme. Përshëndetje. Me gjelin në sfond. Vërtet ngjarje shumë të bukur ajo. Sjela aty pronarit, por pikë së pari aty në ajo video më vuare dy persona të paktën, ata janë shqiptarë apo jo? Turistët janë të huaj, turistë spanjoll. Qoftë drejtuesi i mjetit, qoftë ai që i komandon të përpara, që bën guidën, janë shqiptarë. Po. Po, ata pikë së pari ata i drejtojnë këta turistë. Në lokalin tjetër. Ky i çmendur ky i lokalit. Nuk dini këta dy të parë të komunikonin drejt për studentin e këtë pajeve në siklet turistat. Këtë nuk e dim. Mos ja vëmë marrën ose çmendurin në një budalla që ka një lokal atje. Por dhe këta që drejtojnë në turistat, i dimë ku i shpijem, nga i bejnë. Se nuk mund të drejtojnë turistat të kene një lokal problematik. Kështu që sjellja ati le për të dëshiruar. Edhe jam dakord edhe me atë qytetarin më përpara, të punë e çmimeve. Të kontrollohen, të bëhen. Absolutisht jemi shumë dakord. Zotri, do të lutesha të ndalemi tek tema për ditën e sotme, që është a e ndikon në turizmin shqiptar ky incident i ndodhur në Porto Palermo. Për pjesën e çmimeve do të diskutojmë, kemi diskutuar, e dini pse? Sepse në çdo vend turistik të botës ka çmime të larta, sigurisht, dhe për standardin. Kështu që turizmi është një treg i lirë, ku çdo që të shkojë të pushojë duhet të paguaj, dhe në çdo vend të botës sigurisht ka çmime të shtrenjta. Këtu duhet të dalun që turisti me një guidë lëviz, ai nga Spanja nuk e di ku bie lokalin që para ku ishte në Dërmi. Në Porto Palermo i drejton një drejtues. Këta drejtuesit ishin tanët. Dhe këta kanë një përgjegjësi në këtë. Nuk ka vetëm ai lokalit, por e ka edhe ky drejtuesi i guidës, që jemi të qartë. Se dhe unë po t'jem drejtues guide, do më vishti nga Amerika, të them unë, do Amerikan të drejtoj unë. Dhe unë do të mbaj përgjegjësin gjithë në lëvizjen time, qoftë në komunikim, qoftë në shërbim, dhe përgjegjësin kur unë ndeshën me shërbimin e vonuar, apo të jo të përshtatshëm për ta, për spanjollët, komunikonin këta tanët. Nuk duhet të largoheshin në atë mënyrë që ta bënin të çmendurin, po ta them që është i çmendur pe vërteti. Pe vërteti të bën asë sjellje. Se i çmendur që kur ti bën makinë, sa dole ka cilin ata pa paguar, nuk do ta bën atë veprim. E qartë. Po që ne na dëmton, që më vetë duhet të përsosim guidën, personelin që i shoqëron këta turistat, të na promovojnë në vlerat, jo të na shpihen për lokale te budallaj. Faleminderit zotri për mendimin tuaj të përcjellën në studio. Shëndet. Mirë, shkojmë me një tjetër telefonat. Alo, mirëmëngjes, mirë se vini. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Nuk e di, dëgjojmë. Dëgjojeni shumë mirë zotri. Mirë, faleminderit. Ajo ngjarja dje ishte skandaloze pa diskutim, por problemi nuk qëndron vetëm tek ngjarja aty, nuk e di. Po. Por tashi qeveria ka shpallë luftë informalitetit dhe gjëra që bëri përshtypje. Një kupon të ati morë, të gjesh në Tiranë, të thonë qope, presione, domethënë terror. Ai pas ka qenë dje, domethënë lokal pale, gjitha investim, gjithë kena kalu aty, gjitha kena pa atë lloj lokali. Si ka figurua ai pale aty? Domethënë ai tregon që ka një lidhje të fortë, pavarësisht çmendurisë vet me shtetin, se shteti këta të çmendur toleron. Nuk e dia më kupton vajzë. Po, ju kuptoj shumë mirë. Kjo është se të çmendur ka gjithandej. Ai ishte rast skandaloz dhe i bën dëm pa diskutim Shqipërisë. Domethënë normal. Domethënë ai duhet me një masë ekstreme për të. Problemi është si ka mundësi, vajzë mbar, si ka mundësi ai në atë vend ka zhvilluar një aktivitet prej shumë vitesh. Të zhvilloj ka 10-15 vjet që unë dhe ju gjithë shqiptarët kanë kaluar dhe kanë para të lokal. Po. Am kupton. Ky domethënë ai ka të lloj të çmendurish, ka një lidhje të çmendurish nga lart. Domethënë i mbron dikush bashkia, shteti, nuk e di ku ta them konkretisht, që në atë vend ata njerëz të çmendur. Edhe kjo është pasojë e çmendurisë shqiptare. Shkon në një lokal, për një kupon patimor të marrin një jetë, të marrin njerëz. E vërtet. Më kupton vajzën mbar, më kupton.
jo po për një cigare, jo po për një ke marrë një provë, për shembull një kamarieri, një banakiere këta ti unë, pse kur e ke marrë për provë? Po të sigurove penalizohesh në ekstrem, 5 milion lekë gjobë. Ai në pjatës, në kundra me ligjin, në një vend turistik piktoresk, ai na ka gritur atë lloj biznesi dhe nuk e ka ngacmuar njeri. Edhe ai që nuk e ngacmon njeri, arrin në këtë, se zgjata shumë, arrin në këtë çmendurira që i bën dëm. Dhe problemi duhet parë si ka mundësi që shteti pas ka qenë pa leje. Ai ka qenë. Vetëm këtu domethënë e shoh të keqen më të madhe. Besoj ju keni ndjekur lajmet, kështu që keni ndjekur edhe emrin e zotrisë, emrin dhe mbiemrin, kështu që do duhet nuk më duhet fare, nuk ka të bëj emër mbiemri, mund ta ketë edhe si det ta ketë. Absolutisht askujt nuk i duhet, por për të na shkuar mendja se pse njerëz të tillë kanë bërë të tilla vepra dhe kanë punuar prej vitesh, kanë zhvilluar aktivitetin e tyre në një pronë publike dhe pa leje. Rikthehemi në studio në transmetim të drejtë për drejtë për të vijuar me telefonatat tuaja e për të diskutuar në lidhje me ngjarjen që kemi parë në fakt ditën e djeshme. Atë video e kemi parë dhe e kemi transmetuar ditën e djeshme, por sigurisht është një ngjarje që ka ndodhur ditë më parë në Porto Palermo, në një restorant të njohur tani më në këtë zonë, atje ku shumë vizitor kanë shkuar për vitesh, duke nisur që nga unë, por në fakt një ngjarje e tillë ka ndodhur vetëm pak ditë më parë, teksa deri diku të themi mund të ketë ndikuar edhe në imazhin e vendit tonë, paktën në opinionin edhe në syrin e ndërkombëtarëve, teksa kanë reaguar edhe mediat të tjera në lidhje me këtë ngjarje, me këta turistë spanjoll të cilët janë terrorizuar nga pronari i këtij lokali. Pres telefonatën e radhës për të marrë një tjetër opinion në lidhje me atë në fakt çka kemi parë të gjithë si një skenar filmesh, si një video filmesh. Mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes, mirë se vini. Dëgjoj me atë ngjarje që ka ndodhur aty në blokazh. Ajo ka dorë nga shteti një që është pa leje, sa shumë po ndodh aty në Elbasan që bën me të pronarët janë bërë kaprico se punojnë pa leje, pa gjëra, bën gjurma, edhe është gjuna për ata turistët. Unë e dënoj rëndë. Edhe një e dyta, unë kam bërë një telefonat me Besin në televizionin tuaj dhe kam shumë respekt për televizionin tuaj. Po. Për nga Elbasani ju flas. Po. Nga njësia administrative e Bardashesh. Na thonë. Për disa probleme jemi 15 familje që jetojmë në ujrat e zeza dhe kemi sot e 2 javë pa ujë. Keni bërë ankesë së zotëri për të kontaktojmë bashkë, ne kemi vajtur në bashkie, në prefekture, në drejtë, nuk kemi lënë gjë. Ikina për cilë me fjalë goja dhe po jetojmë në ankth, në depresion. Po pa mundësi, na bëni në vizita, si mund të lëmë të tani. Ne kemi mundësi të përcjellim shqetësimin tuaj drejt për së drejti, po sigurisht do të mundohemi ta ndjekim nga afër këtë ngjarje. Në Bradashesh. Po tani nuk di si të veprojmë tani, ne jemi 15 familje, unë bilemi, unë kam shtuar fëmijët në spital nga ujrat e zeza. Ujë të pishëm nuk kemi, vinë këtu ikin, jo smushen ato depot, jo kështu për një ashtu nga gjenjejnë. Ju lutemi, po patët mundësi, si mund të zgjidhim, sa mund të bëjmë. E qartë, në rregull. Mirë zotri, do të mundohemi të ndjekim shqetësimin tuaj për te temës së ditës që kemi anoncuar ditën e sotme. Faleminderit për telefonatën tuaj, do të mundohemi të ndjekim nga afër. Faleminderit dhe juve. Gazetarit ton në qytetin e Elbasanit, Aldo Kozarja. Presim telefonatën e radhës. Mirëmëngjes, jeni në transmetim të drejtë për drejtë. Mirëmëngjes. Ja, për temën për të ngjarjen para 2-3 ditë do të themi unë diçka. Patjetër që po. I thoni fjalë, mi unë po e le, të ai si të ndoj, ai bet vallë, s'ka që bën me pasaj, se mund dot. Prandaj kokëdhima është kush i pari kokëdhimës tjetër. Prandaj ky ka bërë një lokal të paligjshëm në Bregdet. Atje dhe ka patur probleme që mund t'i shembe, mund t'i ashu, po politika bën punë e saj, i mbron ata që i duen, dhe ai da e bën një horë, një bakabon, që dhije në atë makinën, në kufon e makinës me ata u përlesh në lokale pas a i se u gjamat, a i duhet që ishte për të sopa për mua, ta kështë e hedhë gjakundja i shoferi, e mos dënoj shasitit, po me një dhate, a i e ruajti që e zbriti me marifet atje që pak mos dëmtojsh për dhetje. Prandaj, ata janë të lidhur me politikën,
edhe me Ediramën, edhe me tjenë për para, prandaj, me që ko që koglima, na ka qenë sa ko deputet, dhe a i ka patu mbrojtje nga i, si shprishu lokali, çmimet, si sa dhe një për para janë marramense, një shishe ujë, 2 kiloshe, që në maletona me në këteja, shite 2.000 lek, 2.000 lek në të marrë shishe ujë, 2 kile për të pilë, 2.000 lek shite të për këto në zonë turistike këto të Bregdeti. Prandaj këta punoj një muaj apo 2, duan fitojnë për një vit apo 2. Prandaj janë të paslanguar shteti për kupona që janë këto, nuk bëj fjalë. Kanë dalë tashin fushat këta të bëjnë në një po e bëjnë në fund fushatës, do ta këshillojnë në maj. Të kontrollonin bizneset se si çojnë ashtu faktura atje kur ashtu han njerëzit të bëjnë. Prandaj këtu e ka faj politika asnjëri tjetër se e ka i zoti shtëpis fajin, po tjetë i zoti shtëpis rregull, e gjithë familja rregull. Se sa i e shkatruar është familja. E qartë. Ka që kisha të falenderit. Faleminderit zotri për mesazhin tuaj dhe opinionin tuaj, presim telefonatën e radhës. Alo, mirëmëngjes, mirë se vini në studio. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Unë do diskutoj diçka për temën që keni sot. Po, patjetër. Është me të vërtet dëshpëruese të mendosh për sjelljen e pronarit të lokalit ndaj turistëve spanjoll. Po kjo nuk është gjë e rastit. Vetë njerëzit në jug, banorët e jugut, nga karakteri i tyre janë shumë të ashpër. Edhe mënyra se si flasin e tregojnë veten që janë shumë të ashpër, po e përsëris edhe një herë. Pse po e them këtë? Sepse në rinin time, rreth viteve 69-70, kam qenë në ekskursion në Vlorë, pikërisht në Vlorë, me një grup shoqesh, rreth 20-25 veta, dhe sa kanë parë targën e Tiranës, i kanë thyer xhamat, i kanë bërë cop xhamat. Dhe kemi ardhur të autobusit, dhe kemi ardhur në Tiranë ja ashtu me xhamat thyer. Dhe që atëherë, se unë tash jam e moshuar, kur ndigjova këtë rast, thash, tamam të atill janë ato. Po edhe një gjë tjetër më çudit, si ka mundësi që qeveria dhe shteti komplet i bën një jehon të famshme jugut dhe automatikisht e ndan Shqipërinë në 2 zona, në veri edhe në jug. Sepse edhe veriu ka zona shumë të bukura. Unë indinjohem shumë kur shikoj edhe nëpër televizione, në kanalet veçanta, programe të veçanta vetëm për jugun, ndërkohë që për veriun asnjë nuk flet, në një rast shumë i rrallë. Është folur zonjë, nuk mund ta themi këtë gjë, është folur edhe për veriun, janë bërë edhe kronikat bukura për veriun, për Thethin, për Valbonën edhe për shumë vende tjera. Ky person duhet marrë dënimin e merituar që të bëhet shembull. Unë nuk po ju dëgjoj tash, nuk ju dëgjoj. Po patjetër, jo mund të flisni ju dëgjoj më. Tash më erdhi zori se ju po flisnit se kam televizorin pas zë edhe. Nuk ka problem, na gjeni nga telefoni. Edhe të bëhet shembull për të gjithë, të dënohet jo pak, po të dënohet mirë për këtë që ka bërë, sepse ul reputacionin e Shqipërisë në të gjithë botën. Edhe ju do shikoni, në qoftë se do vazhdoj kjo sjellje në për lokale me ato çmime aq të larta sa ato i kanë, turizmi në jug do vi nga dita në ditë të paksohet. E qartë. Se për mendimin tim, jugu, sidomos zona e Vlorës e këtej që është jugu duke përjashtu një 2 qytete nga juglindja, të bëjnë përjashtim të veçantë. Janë njerëz shumë të egër, duhet të mësojnë rast të parë të sillen me klientin, edhe çmimet që i vënë nëpër lokale të jenë çmime reale, jo mashtruese. Kaq kisha. Faleminderit zonjë për mendimin tuaj, faleminderit shumë. Presim një tjetër telefonat. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, jeni në transmetim të drejtë për drejtë, do t'ju lutesha të më dëgjonit nga telefoni dhe jo nga televizori, sepse zëri vjen disa sekonda me vonesë. Mirëmëngjes. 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 Në lidhje me temën, ai jo duhet hequr me një herë ndërtesa e tia, po duhet futur në burg me një herë. Po këtu është qelbur peshku nga koka dhe s'ka që bëjnë ati, ata janë pleksur që nga qeveria me rast. E kuptojmë.
Kurse në lidhje me këtë zonjë që tha për temën ne nuk kemi na veri u deti është këtea në jugu e deri në Shkodër. Ne po flasim për turizmin në tërësi, nuk po flasim vetëm për detin, kështu që turizmi bëhet edhe në mal, bëhet edhe në vendet e tjera, siç është Teti, siç është Valbona, kështu që janë të radhë, nuk janë të njësoj populli që tha. Ne absolutisht nuk po bëjmë diferencime, po sigurisht jemi koshient dhe të gjithë kemi hasur që nëse na është dashur të vim në jug të vendit, kemi parë edhe si edhe jo të mirë dhe arrogante nga ana e njerëzve të cilët na kanë shërbyer. Kështu që absolutisht nuk është kjo çështja dhe nuk mund të... me kulturë, po na një... Ka në të radhë, të thomi tani. Turp, shumë turp. E qartë, turp themi të gjithë në fakt. Faleminderit zotëri për telefonatën dhe mendimin tuaj për cilën studio. Presim një tjetër telefonat për të marrë një tjetër mendim në fakt, teksa ju e shikoni edhe në pjesën tjetër të ekranit këtë sondazh që vion në po, 82% mendojnë se ngjarja ndodhur në Porto Palermo e dëmton imazhin e turizmit ose dëmton turizmin në fakt në vendin tonë dhe jo vetëm 18%. Alo, mirëmëngjes, jeni në studio. Mirëmëngjes. Mirë se vini. Mirëmëngjes, zonjush. Mirëmëngjes. Më vjen shumë mirë që komunikoj me një vajzë të shkëlqyer si ju. Faleminderit. Sinqerisht që dëshiroj të përshëndesë të gjithë, unë e konsideroj një skuadër basketi që është nga Belisi, nga Besi, nga ai Skrapaliu si e ka ai Andi, nga Aida edhe ju, që jeni bashkuar tash kësaj skuadre të mrekullueshme që neve ju dëgjojmë dhe juve na monitoroni çdo ditë, çdo moment në 24 orë. Faleminderit për vlerësimin, zotrin. Kam mundësinë që të komunikoj dhe me ju, me një vajzë të brishtë, sepse kisha konsiderat lart që kur ishit në News 24. Faleminderit, shumë faleminderit. Sigurisht që dëgjojmë mendime të ndryshme në televizionin tuaj, po unë dëshiroj të përshëndes atë kaposhin që na përshëndeti një 3-4 herë ndaj në fshati. Përsa i përket atyre turistave, absolutisht nuk dëmtohet imazhi i Shqipërisë. Sepse Shqipëria ka një imazh tepër të respektuar në arenën ndërkombëtare, si gjithmonë në të gjitha vitet që kemi përjetuar, si në kohën e komunizmit edhe sot. Shqiptarët kanë dignitetin e tyre si verior dhe jugorë dhe s'jam dakord me atë zonjën apo zonjush që ishte që thoshte në jug ka njerëz të egër. Kjo më habiti se kisha dëgjuar ndonjëherë. Unë jam nga Përmeti me Olgjinë dhe kur ishim në kohën e komunizmit, na vinin në shtëpi ekipe topografike, 5-6 burra apo edhe vajza topografe, edhe jetonin në shtëpinë tonë njësoj si me ne. Një person që ka vallë përdorin ata dhe ujë pinin njësoj me neve. Kështu që nuk dëmtohet imazhi i Shqipërisë me atë që ndodhi atje. Por unë zonjush e nderuar, mendoj se shteti është shumë i paaftë në vendin tonë. Shteti është shumë indiferent në lidhje jo vetëm atje me atë biznesin e atij, me atë biznesmenin hipokrit, por unë mendoj se në gjithë Shqipërinë dhe edhe këtu në Tiranë, shteti është indiferent në të gjitha sektorët e jetës, kur neve nuk dimë se çfarë ham, nuk dimë se me çfarë ushqemi, nuk dimë se me çfarë mielli, na sjellin miell serb të dekombinuar, të dekontaminuar, frutat, perimet, me një domate, çava një domate në brëndë, që shumë e bukur nga jashtë, po brenda ishte e bardhë. Një tjetër çështje që është më rëndësishme në fakt që duhet diskutuar, e kemi diskutuar shumë herë punën e pesticideve në ushqime, një tjetër problematikë. Sigurisht nuk juve faj juve zonjush, se juve i keni rrahur të gjitha problemet, por këtu është shteti i mangët, shteti shikon vetëm të paguaj ata simpatizante vetë, sepse neve në kohën unë jam i persekutuar politik, dhe në kohën e komunizmit thoshim antar partije hajdut qeverie, kurse sot janë simpatizant partije hajdut qeverie, në për partit politike ka
ka njerëz shumë të suksesshëm në biznes që janë të pandeshëm. Unë habita zonjus ku dëgjova që në Greqi biznesmenët shqiptarë ishin bënin jetë më luksoze. Bënin jetë më luksoze nga Gjermanë, nga Anglezë. Pse ndodh kjo? Zonjus, më fal. Kjo ndodh nga që biznesi shqiptarë është i pandershëm. Ku një kile do patate drihet 200 lekë në Dzibër apo në Korçë dhe shitet 1000 lekë këtu. Pashë domatja, pashë rushi, pashë qershit. Unë s'kam nga një kofër qershie si vjetë zonjus. Se jam pensionist, marr një pension minimal. Përna, në Shqipëri ka fajt vetëm shteti, nuk ka shtet. Po ishin njerëzit, po nërgojnë mjekët, inxenierët, shkencëtarët, inxinierët. Ku është shteti? Ky është shteti hipokrit. Sa më shtet do të ngremi pa lulëzim basës, që ta rëzon këtë komunist të politikë që projekcion atë zonë në ingemin të pashmanshme. Faleminderit shumë që më dëgjove. Faleminderit zotëri për mendimin tuaj. Sigurisht ka edhe shqetësime dhe irritime të tilla në lidhje me këtë problematik. Përshëndetje, mirë se vini në studio. Unë duhet të uroj një ditë mbarë sot. Faleminderit, edhe unë juve. Atër, komenti im është ky, që ngjarja është absolutisht është shëmtuar. Dhe e dëmton imazhin e Shqipërisë, e dëmton në rand atë e dëmton në rand turizmin. Por janë shenjat e dalluese të smundjes që po kap shumë njerëz që abuzojnë me lekun. Janë abuzues, janë njerëz që leku u ha kokën. Dhe kështu më tërhoq vëmendjen dhe ajo ngjarja e kollëzimës, që për 50.000 janë 100.000 lekë vjeta, ai për pak hënri kokën mbi futboll. Kjo është rasti më tipik, më i shëmtuar, më kafshëror, se çfarë mund bëjnë këto shenjat e smundjes së lekut, babëzisë. Babëzia po ha kokën e njerëzve. Prandaj, zgjidhja është shteti duhet vendos taksat, duhet vendos çmime për ushqimet, duhet bëj kontrolla, informaliteti duhet bllokoj hotelet, banesat, të gjitha njësitë e shërbimit. Unë konsidoj që jo vetëm të shikojmë këtë rast, por kemi edhe raste të tjera tani, raste të tjera shumë të shëmtuara. Për shembull në Katakullë ke Kroj Pashaj, ishim 6 veta, ne shkonim për Sarand. Dhe na pritën atje s'kishte nuk ka internet dhe nuk ishin ashtu fatura, nuk ishte listë çmimesh, nuk kishte mish, më duket se ata morin ashtu 100 rrugë i therin. Është e turpshme. Në zonë Kukurec, që akoma vite një kundërmonte një erë shumë të poshtër me kishte një shërbim jo të mirë, kishte një shërbim jo të mirë, pra ju thoni se kishte një shërbim dhe standard jo të mirë. Po ishte shërbim shumë i keq, mor. Ne thamë që shërbimi është shumë i keq, çmimet ishin shumë të krypura. Dhe ata u ngritën si staf, na sulmuan si staf, është e tmerrshme. Është e tmerrshme se si babësia për lek po shkatron njerëzit, po shkatron, po grabisin popullin, more, po grabisin turistët, more, është e turpshme, more, nuk shërben, more. Një patate që merret me 500 lekë kilogramin në Tiranë, shitet 2500 lekë aty si pjatë. Është e turpshme, more, një shishe ujë me 1500 lekë, 2000 lekë. Çfarë bën shteti? Çfarë bën? Pra e filloi atë informalitet që quhet kontrollet. Po të kontrolloj, të ushtroj masat të rremta kundër këtyre njerëzve. Këta e nxjin faqen e Shqipërisë. Faleminderit. Faleminderit zotëri për telefonatën tuaj dhe për mendimin e përcjellën në studio. Do doja të shkonim tani në reklama. Kemi telefonatën e radhës? Okej, shkojmë tani në publicitet, ndjekim edhe parashikimin e motit për ditën e sotme.
Jemi sërish bashkë në transmetim të drejt për të vijuar për të pritur telefonatat tuaja në lidhje me temën për ditën e sotme, duke ju referuar edhe ngjarjes së transmetuar në videos në fakt në Porto Palermo, teksa kemi parë të gjithë ajo çka ka ndodhur mes turistëve spanjoll por edhe pronarit të një lokali, restoranti në Porto Palermo, është restoranti Panorama. Atje ka ndodhur kjo ngjarje e sigurisht rrugës duke shkuar për në qeparo mes turistëve por edhe pronarit i cili ka qenë prej rreth 3 kilometrash në kofanon e makinës së turistëve spanjoll. Presim telefonatën, mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Mirë se vini në studio. Lidhje me temën, unë kam mendimin që ajo ngjarje nuk ndikon në turizmin e Shqipërisë. Kjo është një ngjarje e izoluar që mund të ndodhë nga një njeri që mund të jetë çmendur, po që nuk ndikon. Ne kemi në gjuhë të turista dhe huj që vini, kemi çdo ditë i shohim, jo në veri, jo në jug, që flasin fjalë më të mira për Shqipërinë, për mikpritjen shqiptare, për rregull, disiplinën, edhe për çmimet jo shumë të larta, Kështu që nuk ndikon, nuk se besoj ndikon. Edhe ne urojmë që të jetë shumë kështu, absolutisht po. Nuk e kuptova. Urojmë që të jetë kështu dhe ne duam që të jetë kështu në fakt, mos ndikojë në të kuptoj, unë besoj që kështu do vjetë, kështu mendoj. Kam një pyetje lidhje me këtë presidentin, lidhje me zgjedhjet e Shkodrës, gazetarë të drejt, unë nuk e di shumë mirë. Presidenti me sa di unë ka të drejt, kur një kryetar bashkie hiqet, apo njerëz ndoshta dhe vdes larg qoftë, mund të aksidentohet. Ai duket se ka një afat kohor për 35 ditë që duhet bëjë zgjedhjen atë. Ky thotë do të bëhet në 13 tetor kur janë 2 muaj. Kush do ta drejtojë Bashkinë e Shkodrës pastaj? Nuk dihet, nëse dini ju ma thoni, si është rregulli, kur një kryetar bashkie të hiqet për një arsye të për një tjetër. Sa kohë afat ka për të bërë zgjedhje të reja? Sa afat ka, se ka një afat saktuar. E kuptojmë. Absolutisht, nëse na keni ndjekur edhe në edicionet informative që kemi transmetuar ditën e djeshme përgjatë gjithë ditës, kemi dhënë një lajm ku thuaj se përveç presidentit të Republikës, është edhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka një nen në kodin dhe në të gjithë rregulloren e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, nuk e di saktësisht kodin, ku thuhet se mund të caktohet një datë edhe nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nëse presidenti duhet të dekretoj një datë. Gjithsesi këto janë çështje të cilat do t'i ndjekin. 13 tetorit që ka fillu ai presidenti ka 3 muaj edhe pretend për ditë. Absolutisht, keni shumë të drejtë, do t'i ndjekim hap pas hapi se cila do të jetë procedura që do të ndiqet në fakt në lidhje me zgjedhjet, rizgjedhjet, rimbajtjen e zgjedhjeve në Shkodër. Faleminderit zotëri për mendimin tuaj të përse në studio. Presim të telefonat, mirëmëngjes, mirë se vini. Mirëmëngjes, në gjo. Në gjo që është puna. Një qysh që nuk e këthen verën, atje ku i në Palermo, ku i ishta i... Në Porto Palermo është në Himar, zotri. Po, aji është 4 ropë. Aji është një ropë i shmendur, që nuk e prisha i qëtësin, kur në Shqipni. Po, Shqipni e prishi aji armiku kryesor i Sali Berisha. Ai e boni rëmpall Shqipnin, arriti deri aty, që pranoi këtë marshore që erdhën atë bllokon rrugën e duke shqipon jap, këndonde sot dalin demonstrat, vetë e pranuan, vetë i ndosën ligjet, vetë rëmpall e bon ai. Dalin demonstrata, e hodhin pyshe zjarre, e qënta granata, e hodhin parlamentit, e hodhin ata, në këtu temë turista, nuk temë turistat, se boni njoni atje një klub atje, a i klubet prishet atje, se i kjenjës ta, e ta vëzhin bërë këtë vishnosh, ka se për problem. A i s'ka mo për punë. Përsa i përket, gjona tjera, vetëm se a i, vetëm partia demokratike e ka shku vendin në rëtkim në rëmpall që nuk bëva kiu. Do të atërtojnë në Rama, me për nuk e lojnë. A i ngrehet demonstrata, ngrehet këtë mastikoti, kujtullër ti në s'po e marrë vesh. Populli shvet ka halle, ka probleme, kurse ata ngrehet demonstrata, e tje thështë aty që në dilim shumë të televizorin tuj, thështë që Shkodra mos prejnë. Si mos prej Shkodrë ku populli voton për Partinë Socialiste, ai bën demonstrata atje për faqe të zëje se ngrihen 100 vet atje, ai shu prishet imazhi Shqipërisë.
Kurse një grua në gjumë të shenjë në televizorin tuaj, tha që jo, marxistë është bon. Është e vërtet, zonjë. Rrujë vremoshin, sa bukur, përbohet vremoshin, përbohet kuksi, përbohet shkodra. Absolutisht, unë e theksova këtë edhe në telefonatën me zonjën, që absolutisht ne kemi ndjekur dhe kemi promovuar turizmin në të gjitha kajet e Shqipërisë. Shqipëria është një e pandarë dhe ka vu kërësi që fëmija në 1912 në shka zotë nëne që të pregu. Në Shqive i soj. Të Shqive të aniti, për botë rruga mi lot Baltrajnë. E kupton të dhe lëzim bashkë ati thotë mos bëhet, për që është shtore ata jënë për prishje, nuk e në ata jënë për qatë, që ka du për qatë. Edhe i bakë për nëni shketi, nuk e lojnë, e ke prasysh, nuk e lojnë. Nuk e prish puna një atje në Sarate ku isha ajo, në është kota ajo, një se prishe. Shqive të në ti, nga 800.000 që vishin për para, sot ka rritë në 6-7 milion në ropë, e këpton? Ne e këptojmë. Dhe këtë turistat po vinë më shumë, që s'ka narë asë njëherë në bitisë dhe i 7 vetë, do më kërësi. Kështu që faj ka këtë ai si iku, ai komunisti. Këtë e i ka. Faleminderit, zotërit. Po. Faleminderit dhe juve, zonjë. Faleminderit për mendimin tuaj të përcjellë në studio. Dashje për dashje, çdo çështje dhe çdo temë që ne në fakt publikojmë politizohet në fund të saj. Do doja shumë që të mos politizohej, po të fokusohemi tek ajo në fakt çfarë ka ndodhur. Përshëndetje, mirë se vini në studio. Përshëndetje, zonjë. Përshëndetje. Të urojmë shëndet, bravo për emisioni. Faleminderit dhe unë juve ju uroj shëndet. Përsa i përket atjete në Imar, është ajo tema shumë e mirë aty, ka bërë shumë gabim ai me turistat e gojë se ne jemi jashtë shtetit në Itali dhe na respektojnë, na bëjnë pa dallime raciale, pa asnjë gjë. Zotri, ju jetoni jashtë? Po. Për ta bërë bisedën më interaktive, do doja t'ju shtroja një pyetje. Nëse ju besoj keni pushuar edhe në një vend jashtë shtetit, apo jo? Patjetër në Ferrara kam qenë. Sigurisht. Sikundër kanë shkuar një pjesë e mire shqiptarve, duke përfshirë mua dhe të gjithë të tjerët. Ajo çka do doja pyetja më konsiston në faktin se nëse ju keni shkuar në një plazh, në një vend turistik në Itali apo diku tjetër, keni paguar më shtrenjtë, ka qenë kjo një zonë ku çmimet kanë qenë më të larta se sa vendi ku ju realisht jetoni, pra si ka qenë çmimet, duke e krahasuar edhe me turizmin në vendin tonë, sepse ka shumë ankesa nga ana e qytetarëve. Absolutisht unë nuk pajtohem dhe nuk pajtohemi me faktin se çmimet duhet jenë të larta, por sigurisht që në një vend turistik duhet ketë një çmim me standard do të them më sa në vendin ku banojmë, kjo është pak po e ditur. Do të them më fal. Çmimet atje, çmimet janë njësoj. Si në Vjetor, si në Janar, si në Gusht, si në të gjitha, e kupton? Do me thënë nuk janë të lëvizshme, janë njësoj, sepse mbi të gjitha ka shtet. E kuptoj. E kupton? Një kjo. E dyta, kurse këtu në Shqipëri, që të jepet një vezë skuqur 5.000 lek, është absurde, është një gjë që nuk, do të thënë apo një shishe ujë, 1.500 apo 2.000 lek, kur atje është 13 centez, ka 400 gram ujë, kupton? Kështu që këtu janë, sepse nuk ka, më falë, këtu nuk ka ligje, nuk ka shtet, që të qoj një tavan, këte e për tej, po jo ta marë turistin aji, edhe ta bëj pribret, jo, fare. Sepse aji të respekton, vinë që andeja, njërën tjetër, këtu duhet këtë shtet ligjor, ne s'kemi shtet ligjor, sepse gjykatat janë në politikë, i ka marë politika, drejtësin e ka marë politika, atje nuk ka, sepse e quar një kushtetut dhe nuk lëviz, në vjen keq. Kështu që, këta qeveritarë që janë këtu në Shqipëri, është një absurditet, një gjë shumë e çmendur.
që të ketë frika ai turisti, ai të respekton, vinë që andeja, njërën tjetër, pavarësisht se unë shqiptar e di, jam me pasaport italian e gjitha, por jam shqiptar. Dhe nuk dua që neve të ekspozojmë jashtë shtetit. Kështu që Nuk duhet të ndodhin më ngjarje të tilla në fakt. Jo, fare, është krim, është një gjë që i çon një njoll vetes, si Shqipëri, po aman nuk e prish dot një druri shtrembër të gjithë atë stipë. Një person për shembull ai është vetëm të ketë një tavan. Shteti është regulator dhe të gjitha drejtime, më vjen keq, të më falë se u zgjata shumë. Jo, absolutisht unë vlerësoj mendimin tuaj dhe vlerësimin e çdo kujt i cili ka telefonuar ditën e sotme. Faleminderit zotëri për mendimin e përcjellë në studio. Faleminderit të gjithëve që telefonuat dhe përcollët opinionin dhe mendimin tuaj drejt për së drejtë në lidhje me temën e ditës së sotme. Sigurisht ju e pat edhe sondazhin ku 80% kanë votuar, 82%. Incidenti në Porto Palermo e dëmton turizmin e vendit tonë, 82% kanë votuar për po dhe 18% kanë votuar për jo. Sigurisht ne na vjen keq që një ngjarje e tillë të ndikojë në turizmin e vendit tonë. Urojmë dhe shpresojmë të mos ketë më ngjarje të tilla, urojmë dhe shpresojmë që të mos ketë ndikuar deri diku edhe në të gjithë ata të huaj që kanë përzgjedhur vendin tonë për të kaluar pushimet. Unë ju falenderoj të gjithëve që bashkëbiseduam së bashku. Do të shihemi në edicionet radhës informative.